Shtetformimi shqiptar përplas argumentat e historianëve të huaj dhe atyre shqiptar gjatë diskutimit në një konferencë ndërkombëtare akademike. Historiani Ferit Duka a shprehur se krijimi i shtetit shqiptar ka ardhur si pasojë e kryengritjes së shqiptarëve në 1912. Ka jo një faktor, po janë disa faktorë që patën si produkt lindjen e shtetit të ri shqiptar. Ishte në fakt lufta e gjatë e shqiptarve, e dokumentuar tashmë më smiri, kryengritjet e mëdha të viteve 1910-1912, sidomos kryengritja vitit 1912. Ndërkohë historiani gjerman Konrad Kleuing nga ana tjetër deklaron se shteti shqiptar është krijuar vetëm si pasojë e luftrave ballkanike. Në momentin e vitit 1912, mendoj se formimi i shtetit ishte shkaktuar nga lufta, sepse edhe në anën e Hasan Prishtines, për shembull, planifikimet kishin qenë për një autonomi të caktuar brenda perandorisë osmane. Konferenca akademike me titull Luftrat e Ballkanit do të zgjasë 2 ditë dhe pritet që të trajtohen njësër problematikash.